Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është shprehur në një intervistë për televizionin amerikan CNN se të gjithë ata që morën pjesë në sulmin ndaj policisë në Banjsk në veri të Kosovës do të japin llogari para institucioneve të Serbisë. Serbia natyrisht do t'i mbajë përgjegjës të gjithë njerëzit që kanë kryer vepra kriminale dhe janë në territorin tonë. Ai, Milan Radojičić, është në territorin e Serbisë dhe prokuroria do të bëjë punën e saj. Vučić theksoi se këtu përfshihet edhe Milan Radojičić, njëri prej liderëve kryesor të serbëve të Kosovës, i cili mori përgjegjësinë për sulmin e 24 shtatorit. I pyetur nëse Serbia e ka tërhequr ushtrinë e saj nga kufiri me Kosovën pasi Shtetet e Bashkuara i bën thirrje javën e kaluar për ta bërë këtë, Vučić tha se ato raportime nuk ishin plotësisht të sakta dhe se ushtria serbe kishte 14.000 ushtar në kufirin me Kosovën vite më parë. Para disa ditësh kishim më pak se 8400, ndërsa sot janë 4400, që është numri i zakonshëm i personelit. Ne kemi dëgjuar gjithmonë udhëzimet që partnerët tanë na kanë kërkuar për të shpërshkallëzuar situatën dhe në këtë herë kemi bërë, edhe pse nuk kishte arsye për një kujdes më të madh. Por zëdhënësi i Departamentit të Shtetit Matthew Miller tha më vonë se Shtetet e Bashkuara ende nuk ka mundur të vërtetojë nëse Serbia i ka tërhequr trupat dhe mjetet ushtarake nga kufiri. Ai tha se SBA-ja do të kërkojë të vërtetohet kjo gjë dhe nëse ajo është e vërtetë, atëherë ky do të ishte një lajm i mirëseardhur, diçka për të cilën bëm thirrje të ndodhte të javën e kaluar, tha ai. Dua t'ju informoj se nuk ka pasur ngritje të gatishmërisë së plot luftarake të forcave të armatosura të Serbisë, por vetëm pranim dhe angazhim të shtuar të njësive, tha Miller.